지금 해볼까요? 알펜드라마. 백인역 투어로 가, 까디니로 가, 카르트 데 구어. 카르드리아. 슈퍼리드 해볼까요? 카르타수 자드 팀에, 자드 베프리멘트 파라로 가. 백메드리스트. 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 Jugosisht më mërë pjesë në shpallën, të kam gjeni përse në shpallën dhe ndihim, sepse për gjitha rastet, po që kini zhvillua të rëndë dhërë këllëra, po që kini kini qështë zhvillua të dhërë këllëra, që të mund dhe njëve shpallët sa nësë publike. Pra, në momentin në shpallës dhe ndihim, po të një prendo dhe të një përse. Në disa qazës, sa të qigojë mëllën për panderojë, sosjezë dhe bërëshënë. Në sazën dhe si në redë të këmasi vërinë. Jeni tërë dhruar të tini tërë dhruar. Sëndetja. Vazhdojmë.
Qeni zonë një sorë që kërë kërkesë penale me rëpusë për një vëllit sotë të janë, më për kërkesë, dhe që në liqë më rëzë përbjansë, dhe shtë të qëtë erë detë që apogu, i të shurë për rëzë penale të klasës për shakë më rëzë familjare, për e shumë në e shtatë më të për rëzë në qëtë, që finë në pasurin, për e shumë për të shtetës e të shurë për rëzë penale të shirone. Dhe e këllë prezenca e pavë, është pa që këllë e zotit për një kryse. I për njësë? Dhe është pa që këllë i kamistore, shkerësi. E dhe të apoku. E dhe jërë? E dhe të apoku. E dhe të apoku. E mi baba, e dhe të? I da. Nëna? Këzë. Këzë. Në të një uaj? 23, 1.25. Të këni lindur? Përmet su. Përmet? Përmet su. Përmet su. Su? Po. Përmet su, banuës? Ja. Prej së përbanine? Rrugën Bogu të Shegu. I Palat të Rekatë. Palat të Rekatë të Banuës të Shegu? Ja. Apartamente? Që ka dhe kështë? Ka të dhe, në qoje, drejë, të kështë të drejë e rruga përshë. Që ka dhe kështë? Drejë për të një sojë me rruga. Ashtë Palat apo është për private? Ashtë Palat të Rekatë. Po, që ka dhe kështë? Po, është E veçari. I marduar veçar? Veçar. Shtetësi? Shtetar. Ke qeni të duar e tjetër? Asnjë. Ke zhjetë avokat për të qeshtje? Po, kam gjithë vratë avokat marmë.